Normalt përshëndes, fillimisht mediat e huaja kanë raportuar se kreu i grupit Wagner, Prigozhin, ka ndruar jetë nga rrëzimi i avionit me të cilin ai udhëtonte. Tashmë janë po këto media të cilat thonë që avioni ishte në pronësi të Prigozhin, por këtë ngjarje e lidhin me një farë misteri, apo jo? E vërtet, në fakt mbetet ende mister në rast se Prigozhin ka humbur jetën në këtë avion të rrëzuar pak minuta më parë, kjo referuar edhe mediave ndërkombëtare, pavarësisht se emri i tij ka qenë në listën e personave të cilët kanë udhëtuar në këtë avion, deri në këtë moment nga 10 persona të cilët raportohet të kenë humbur jetën, 8 prej tyre janë gjetur trupat të cilëve sigurisht janë të pajet, ndërsa raportohet se do të bëhen analizat e ADN-s për të përcaktuar dhe identitetin e tyre, kjo si pasoj e djegjeve të shumta që ata kanë marrë në këtë, le themi, aksident ndodhur pak minuta më parë në rrëzimin e avionit, ku dyshohet dhe mendohet të ketë qenë pjesë e fluturimit edhe Prigozhin. Vetëm pak minuta më parë, media ndërkombëtare kanë raportuar gjithashtu që mbetet mister fati i tij për faktin se në kohën kur është rrëzuar edhe një ndër avionët ku pritej që të qenë pjesë e fluturimit edhe Prigozhin, një tjetër avion nën, le themi, po quajmë kështu në pronësi të Prigozhinit është ulur në Moskë. Pra njëri prej tyre është rrëzuar dhe një tjetër është ulur në Moskë. Ka ngrehtë të tjera dyshime në rast se Prigozhin ka qenë pjesë e avionit të parë të rrëzuar në Rusi, pikërisht në atë avion cili ishte nisur nga Moska drejt të Shën Petersburgut, aty ku në fakt ka qenë vendlindja e Prigozhinit. Deri në këtë moment raportohet që 8 prej 10 personave të cilët dyshohet të ishin në bord janë gjetur trupat e tyre të pajet dhe pritet testi i ADN-s, ndërsa Rusia njofton që do të ketë edhe një ngritje të një komisioni të posaçëm pikërisht për investigimin e kësaj çështje. Të paktën këto janë dhe detajet e fundit të raportuara nga mediat ndërkombëtare, ndërsa një detaj interesant ka të bëjë edhe me faktin që ky avion, i cili ka, le themi, përfunduar i coptuar gjatë ditës së sotme dhe nëpërmjet pamjeve që ne shohim në këto momente, ka qenë i njëjti që Prigozhin ka përdorur 2 muaj më parë teksa ka udhëtuar në Bielorusi, edhe në kuadër të zhvillimeve të fundit të ndodhur në Rusi, pra largimi që ai ka bërë drejt Bielorusis. Mund të theksojmë që deri në këto momente është konfirmuar që pjesë e këtij fluturimi në këtë avion të rrëzuar dhe të djegur ka qenë edhe krau i djathtë i Prigozhinit, pikërisht Dimitri Utkin, pra bëhet fjalë për atë cilët ka qenë një ndër personazhet më të besueshme të Prigozhinit në gjithë atë aksion, le themi, që ai ka udhëhequr. Duhet theksuar që është një ndër personazhet më të njohur që ka udhëhequr një pjesë të mirë të luftës në Ukrainë, ndërsa pak kohë më parë është të përcaktuar si një iniciativë për të krijuar një putë shteti në Rusi, aty ku të cilën nisën dhe aludimet e para që Vladimir Putin do të eliminonte fizikisht Prigozhinin në kuadër të asaj rezistence të bërë me po i quajmë qeverinë ruse. Ndërsa në këto momente do të theksojmë vetëm diçka që unë cega dhe pak më herët, që sigurisht është zhvillimi minutave të fundit, duke mbajtur në njërën krah edhe mister, pra këtë le themi fatin e Prigozhinit, por në krahu tjetër dhe një avion sërish në pronësi të tij të ulur në Moskë, pikërisht pak minuta pas rrëzimit të avionit të parë, i cili ishte nisur nga Moska në Shën Petersburg, aty ku pjesë e listës ishte të paktën sipas mediave të huaja dhe vetë Prigozhin. Megjithatë, fakti që pak minuta më pas një tjetër avion ulet në Moskë, kjo ngre një tjetër pikpyetje dhe vetë mediat e huaja raportojnë që nuk ka një qartësi mbi këtë çështje, pasi për shkak të djegjeve të shumta të personazheve të cilët kanë humbur jetën nga rrëzimi i avionit dhe nga goditja e tij, pritet të bëhen dhe testi i analizave të ADN-s pikërisht për të parë në rast për të identifikuar personazhet, pse jo ndoshta dhe mes tyre mund të jetë Prigozhin apo jo, gjë e cila që deri në këtë moment e vijon të mbahet ende me pikpyetje. Nga krahu tjetër, në Rusi të paktën në raport me Vladimir Putin nuk ka një reagim në raport me këtë gjë. Ai deri në minutat e mëparshme, themi gjatë ditës së sotme, ka vijuar punën pikërisht me takimin që ka bërë me disa struktura të ushtrisë atje, kjo në kuadër të përvjetorit të një betaje të famshme, duke dhënë edhe vlerësime apo çmime për le themi atë çka është konsideruar ose çka është bërë deri në këtë moment nga ana e ushtrisë. Ermalqori, çfarë signifikonte në fakt Prigozhin për Rusinë dhe vetë presidentin rus, Vladimir Putin? Po sigurisht Prigozhin ka qenë një ndër figurat më të rëndësishme në raport me atë që ka qenë si një lloj mbështetje për Rusinë në raport me luftën që është mbajtur në Ukrainë, apo sulmet e bëra. Duhet theksuar fakti që Prigozhin ka drejtuar një prej, le themi, për një kohë të mirë disa nga sulmet më kryesore në rajonin e një ndër prej rajoneve kryesore të Ukrainës, padyshim duke sigur ka qenë një ndër
prej personajeve cilë ka marrë një mbështetje maksimale nga ana e Putinit, por më pas kjo në kuadrin e një tentative të bërë përsa i përket si pas tja për deklaratë të dhëna më herët për rrëzimin e regjimit, apo për të mos patur një doj regjimin mbi kryet të Rusis, tentoj që të merte dhe udhëheqjen e kësaj, le themi, situatet të mbajtur në Rusi, gjë e cila shkaktoi dhe zemërim, po shkaktoi edhe debate ose le themi kundërshti nga ana Putinit në kushte normale. Kjo gjë dhe më pas duket se u gjeti një lloj qetësie ose lloj marrëveshje për të cilën mund të jetë edhe një le themi një lloj qasje për ta afruar më pas për ta eliminuar atë fizikisht. Megjithatë, këto janë një analiza që sigurisht pritet të bëhen më pas edhe në raportet mjekësore për të parë ndoshta në rast se pjesë e këtyre trupave është edhe Prigozhin apo jo, por dyshimet vijojnë të jenë që si pas raportimit të bënë në raport me listën e konfirmuar dhe emri ti që në pjesë e këti fluturimi, gjë e cila më herët dhe theksoj gjithashtu që kam patur në një komunikim, ose po i quajmë kështu ndoshta një raport në kuadër të menaxhimit që theksoj pak më sipër të ushtrisë nga vetë Prigozhin, por edhe nga Vladimir Putin, pasi të dy vinin nga e njëti vënd, pra këshime lindjen e përbashkët. Me gjithatë, zhvillimi fundit është ky që një, dhe themi, numëri konsiderueshëm i personave cilët ishin pjesë e këtij fluturimi, afro 8 prej tyre janë tashmë të gjendur trupat e pamundur për të identifikuar për shkak edhe të djegjeve të mëdha. Megjithatë, janë detajet që do të zbardhen pak momente më pas, le të themi moment pas momenti deri në kohën kur dhe raportet të janë gati. Kjo qëndrim për sa i përket Prigozhinit vijon të mbahet ende me pikpyetje. Ermal Çori, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për të gjitha detajet që përcollën në studio. Faleminderit.